pas. Falem dhe rritë kryetar. Më vjen mirë që seancët nga sot fillojnë të hapen dhe kemi sot një, interpelancë të rëndësishme me kryeministrin për një ngjarje të rëndësishme që ka të bëjë me karakterin e shqiptarëve dhe me kulturën e tyre. Do të dëshiroj që duhet i paraprinde dhe kësaj interpelancë, një interpelancët e tjera që janë peng i administrimit të parlamentit, sepse ka interpelancë me ministrin e jashtëm, në detyrë, apo inshallah vjen ministri vërtet i jashtëm që është në detyrë, njëkohësisht do të doja që të lirohet çik fjala e lirë e opozitës, si problemi i dytë që duhet të ngrenë në këtë procedurë, para fakt sepse ne kemi vetëm fjalën e lirë dhe këtu në sallë janë një grup gentlemanësh intelektual nga opozita, të cilës përmes fjalës së tyre të sinqert dhe përmes një politike të pastër, përpijet të përcjellin mesazhe politike, mesazhe të qytetarëve dhe me një rregullshmëri dhe me një kulturë të lartë. Kështu që gjeni mënyrën të na lejoni të flasim në kohën e dur, në sasinë e dur, të përcjellim dhe ne mesazhet qytetarëve, sepse mesazhet tona janë mesazhe përbashkuese, janë mesazhe në moment të vështirë që po kalon kombi shqiptar në një përmbyllje të fazës të fazave të pandemisë, por në mes të rrugës dhe të përpjekjeve për zhvillimin kombëtar, për përbashkimin kombëtar dhe gjithë kombëtar. Ju faleminderit.